Do të vazhdojmë të imbështesim me të gjitha format dhe mënyrat. Afera me Teatrin Kombëtar është afera e radhës e korrupsionit të një qeveri enike. Në kohën e pandemisë, kur shqiptarët presin dhe meritojnë mbështetjen nga shteti, presin dhe meritojnë që taksat që kanë paguar 7 vite, faturat e kripura që kanë paguar 7 vite, t'ju kthehen në shërbime, t'ju kthehen në subvencione për pagat, për ata që kanë humbur vendet e punës, t'ju kthehen në para për familjet nevojë. Pikrisht në kohën e pandemisë, Edi Rama dhe banda e tij sulën për të tjetërsuar Teatrin Kombëtar, për të vjedhur pronën publike, për të shkatërruar këtë pasuri të kulturës dhe të trashëgimisë historike të qytetit, të kryeqytetit dhe të gjithë Shqipërisë. Pra, mesazhi është i qartë. Edhe në kohë pandemie, këta e kanë mendjen vetëm për të vjedhur. Këtë duan ta bëjnë në mënyrën më të dhunshme të mundshme. Ju e keni parë që për më shumë se një vit e gjysëm, Alianca për Teatrin dhe qytetarët e Tiranës dhe mbarë Shqipërisë janë përballur me dhunë, janë përballur me represion, ndërkohë që nuk janë duke mbrojtur diçka personale, por diçka që i takon të gjithë qytetarëve. E pra, siç e kam thënë edhe më përpara, çdo hap për prishjen e Teatrit Kombëtar është një akt i pastër lufte ndaj qytetarëve dhe jo vetëm ndaj artit dhe artistëve. Përgjigja është një përgjigje që nuk i takon vetëm artistëve, por gjithë qytetarëve. Ndaj unë i bëj thirrje sot në emër të Partisë Demokratike, të gjithë demokratëve shqiptar, kudo ku ndodhin. Të gjithë mbështesëve të opozitës dhe çdo qytetari shqiptar, të djathtë e të majtë, që sot është në pasiguri për jetën, që sot është me tavolinë boshatisur, që sot nuk ka çfarë të ushqejë fëmijët e tyre, ta kuptojnë se te Teatri Kombëtar sot është via e kuqe e përballjes me regjimin që ju ka vjedhur dhe ju ka lënë pa bukë për fëmijët, që ju ka lënë pa rroga në kohët e pandemisë, që kanë zirë zbuluar shtetin prej kartoni, i cili ju a merë taksat, ju a vënë gjobat, po kur ju keni nevojë për mbështetje, jo vetëm nuk kujtohet për ju, por vazhdon të vjedh pasurit tuaja për veten e tij dhe për një grusht oligarkësh. Nëse ky pushtet do të shkojë deri në fund marrëzis për të ndezur zjarrin tek teatri, le ta presin popullin tek çdo institucion i uzurpuar, le ta presin zjarrin nga Surreli tek qendrat tregtare dhe objektet luksoze të oligarkëve të lidhur me krimin organizuar. Kjo është thirrja ime ndaj qytetarëve shqiptar, kjo është thirrja ime ndaj opozitës. Teatri është via kuqe, akti i luftës do të ketë përgjigjen e merituar. Faleminderit. Zoti Basha, do të keni një